9 ditë para takimit radhës Kosovë-Serbi që do të mbahet në Ohër të Maqedonisë së Veriut, ndërmjetësuesi evropian i dialogut Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak erdhi në Prishtinë. Lajçak fillimisht ka takuar presidenten Vjosa Osmani. Ndonë se nuk pati deklarime për medje pas këti takimi, presidenca njoftoi se para e vendit ka kërkuar nga diplomati Lajçak që aneksi i zbatimit të planit të BE-s të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Aneksi i zbatimit të marrëveshjes bazë të dakorduar në Bruxelles duhet të jetë në frymën e parimeve të miratuara në kuvendin e Republikës së Kosovës, gjegjësisht pa prekshmërisë së sovranitetit, integritetit territorial, kushtetueshmërisë dhe funksionalitetit të shtetit të Kosovës, u tha në njoftimin e presidencës. Po ashtu, sipas njoftimit, Osmani në këtë takim është zotuar se Kosova do të jetë palë konstruktive në këtë proces. Pas takimit, emisari evropian shkoi në ndërtesën e qeverisë, ku është pritur nga shefi ekzekutivit Albin Kurti. Pas takimit, Lajçak është shprehur se takimet me lider të institucioneve të Kosovës kanë përmbushur pritshmëritë e tij. Qëllimi kryesor i kësaj vizite është të marrë informatat e nevojshme se si Kosova e sheh zbatimin e marrëveshjes dhe ky takim ka përmbushur pritjet e mia në këtë drejtim. Shpresoj të jemi të gatshëm të nxjerrim një dokument në takimin e Ohrit, por në këtë moment nuk mund të them më shumë për shkak se takimet po vazhdojnë. Me kryeministrin Kurti kemi diskutuar saktësisht për atë çfarë kam ardhur dhe tash di shumë më shumë për sa i përket pritshmërive nga ana e Kosovës për zbatimin e marrëveshjes. I pyetur nëse do të ketë ceremoninë në nënshkrimit të marrëveshjes në Ohër dhe nëse ajo duhet të ratifikohet nga kuvendi i Kosovës, Lajçak ka thënë se tash për tash janë të fokusuar te finalizimi. Focus on finalization now, that's the... Do të arrim edhe tek ajo pikë, por hapi i dytë është njëherë finalizimi. Siç thuhet, e kalojmë atë urë kur të arrim atje dhe shpresojmë që të arrim ta nënshkruajmë në Ohër. Sa i përket parlamentit, ai është pjesë e kësaj, sepse kjo marrëveshje duhet të ratifikohet në kuvendin e Kosovës. Të dyja palët i kanë procedurat e brendshme të cilat duhen ndjekur. Lajçak do të qëndroj edhe të premte në Kosovë, ku do të takohet me lider